Emisionin Edhun Jam Kosovë këtë herë e realizuam në Vushtri, te familja Ismaili. Në këtë shtëpi të vjetër jetojnë 4 vëllezër, se cili prej tyre e ka në dispozicion vetëm nga një dhomë. Por, më së keqi gjendjen e ka Sabriu. Ai është 52 vjeç dhe jeton vetëm me bashkëshorten, nga se nuk kanë fëmijë. Por më keq për ta ndodhi tash e disa muaj sëmundja e gruas së tij, e cila është me kancer. Sabriu nuk ka punë të rregullt, ko pas kohë punon në një çajtore në Vushtri, por të ardhurat i ka të pakta, nuk marrin as ndihmë sociale, nga se nuk kanë fëmijë. Jetoj vështë me gruës kena të orë në kërka, pas se dhëmë që të i kena, që është mundë në përja dolë në gjithë. Punoj, ne dhe punoj 3-4 dhe s'punoj, ka pas dhe shërë në digjat, që dhëmë i kena, që të rëskena, ka veqojër që shtë ku për mundëm, dhe më shumë punë në regullisht s'ko, këm li për s'ko regullisht, aty këto kur më nga nëjtë më të urshkujnë, i zafëncujnë, që dhe kushtë që të tjetërës. Të jetojnë 4 vlazni. Çdo kush i ka ka 11 vetën, qëto. Unë i kam që të vaglin, qëto. Qëtër mund si s'kejnë. Shtira, po s'ki që mi bu. Dohet me abot që i të botë. Me u shimë për ja rritë, më të qysh. Ka pak sa mësmi i s'keqë. Mësmi pas mund dohet versimi morë, diko na i shtuar. Dhe gjojnë apun, diko me ja këthi apet. Do shme gjetë punë, po këmë gjetë punë që s'ko. Ja s'mi s'kejnë, s'mi. Po s'mi shëshin edhe kjo ata shë pa qef për kancere. Qëtë i lo që do të me ja blejë gjithë qysh. Qysh për mund në për ja bojnë, do për ja blejëve, do për në mëndë dikosh. Shtrajt që për kushtojnë, pas do të me ja bojnë dikosh. Jo, pa në një mund dikosh i ullë, së mund në vetën. Në një mund që të kush për komunësi ka pak. Edhe pak vetë, për do të me ja blejë që të bërnë. Në shumë të vesh në vend banem, në dhëm një kushinë, më shumë së në vynë. Të u këtër kur kënë skejna, pas që dhëm që të u këskejna. Po i fështirë, të pëshelave që është i fështirë, po s'ki që mi bu. Po i dru kena ka pak. Do shenja i kena më ledhe i përësus, kur për aftaft. Në përës që të njështë atë, kësë të njështë. Se po është njërë shpijena edhe kreshenja janë. Qëtër së pështi. Së në në më nasë në shëshot asë kërkushe që. Qështë të për unë më pëshyna qështë. Po vesh në edhëmë një kuzhinë, më shtrivyjë, dekon ma shumë së vynë. Në kom shama, shumë një dhe më një kuzhinë, mi posë mi aftan. E kjo është Fadlia, e diagnostifikuar me kancer në gji. Së mundje kjo e cilja kërkon tretman të shtrejnët dhe kërkon kushtet të mira banimi e ushqim të shëndetshëm, gjëra këto që i mungojnë Fadlies. Ajo të regon se dikur punoj në mirëmbajtje të shtëpive, sa për të fituar para për ushqimin e përditshëm, por tani sëmundja nuk ja lejon që të punoj. Unë kam problem me kancer. Torna nuk kam kërka. Dhe i qëta shumë ka një mu mutra, ka punë në dhaja, më ka një mu për dhaja 120 evra i mërë që atë. Qëta shumë torna nuk kam, vend banim nuk kam. Një këmë ka thonë që ti duhet mi pos pas atë ambientin shumë të poster. Se vetë sëmundja jute, duhet e lypë që mi pos ojën e poster. Unë për veti nuk kam ku pas truhna, një banja, torna pishë një vetë, kushtet, shpiju, ju shpiju, se mi pos për shemull shpiju në del, edhin në rrinë shpiju pushën, besë ka herë për më duhet me dohet për i mërzije, edhin më morë ojri, se smunja vetë ishtë qasë e smunja, qaj loj smunja ishtë që veç po të fke me dalë me ecë, me morë ajtë poster, me vlovëm që në temi atjen Prishtinë se burri nuk o kërë. Edha i dhe që tash ka punu, mi ka pagu valoj të edin terapite, ati tash terapite dhe i së pako më mi pagu e. Aj pak po mi pagu, po krejt ju. Që shme thonë 150 evra mu shkujnë krejt me edin me përhongër diqka mëse me asdi 150 evra veç një terapi ju më shkanë. I kum bo gjdo 3 javë, i kum bo qëtu 4 terapi. Ta shku me shku me i bo të në analizat, atu krejt dhët me i bo mas shumë ti një analiz po më bojt 50 evra.
kumë i bo me të ishna, me të kresë, me kretë, kumë i bo. Ka me i morë ato. Unë për veti kumë punu. Kumë punu që të në për shpia ka dhe tëra. E din sa për i dore, po isha shnësh të mi të vukër që me të kojte, me të lype, me ju. Ja dalë shë ati qysh. Tash, së për këm asë qysh me ja dalë. Torna kërkaja, shpia, ftaft. Më duhet kur të bimi pështil të kryqë, si flëkë, si më kanë romë nërë të kryqë. Ka me i morë ato, vetë që kjo dhe më është, ajo është e trekunet jënë qëtu, njënë qëtu. Ata të drete kanë ka një thmi. Këtu sene krejtë, po së qitu jënë të minjat, tjetër senë s'kam. Unë vyrë një kuzhinë, një banja, mundësisht, me kom dhe kasonir, mi aftën, veç me kom, e edin me posë ku me jetu, me... Se s'kam ku në banja si t'hia, tu krejt është duke drita, më pastru me hekur. Dejt e vëku, dejt qysh, më pastru, be. S'kam qa me bo, duhet, qështu, jasë, mi s'kina, s'na ka poj, zëti. Duhet ka me jetu, s'ki qa balë. Ja, njëherë këmë këqyrë para, se me kam smukë të më të ishin ku notat, hajtë se takën, jam shku vetë, jam lajvër, unë ka thonë, së keni thmi si ju takën sociali. Edhe mos, së këmë këqyrë, së takën. Po duhet me nejtë qështu, ma shumë rritet mitë, se këtu kushtet jenë shumë të vështira. Tysh, që te pija në cement, si vjetë s'ka morë rëftëft, se krejtë u me heket rëftëftit, për dera të heke. S'ki qysh këtu me jetu, ta shë dhe smut, qëftë se kodi kush, naj bë mërës, bile një banë e ma banë, një banë e mu, me posë ku më pastru, me posë ku me flejtë, ojri këtu është shumë i dëptë, kur që unë anë me në gjithë këti vjenera, këti cimentit, kur anë gjithë këti vjenera cimentit për i vape, burë s'ko pun të regullë, sëtë bëvak i punën, një obdit së punën, do halmin e pen, po do të qashtu, do të delë që tu një shtura, është kanë këber ka pak hartë veresi, tash edhe mi ku pëta cakte i ke dhe ushqimin, për kitë smunje, duke me hangër, është qimë të fresë, është qimë... Ku me i morë ato? Së ki ka i merë? Veç vlovë qështu me utra ka njerë, vjenë ma bjenë ka pak harqë. Tiratë si ki pëmë e perime. Unë për vetë ju jam konë kështu shë nështë, nuk jam konë qa dhurë u se mishnave. Po tash, pëmë thëtë miku, dhëtë me hangër mishë, dhëtë me hangër pëmë, dhëtë me hangër salata. S'ki ka i merë, ka me i morë me 5 euro, një ditë punën, 2-3 ditë së punën. Po duf ka. Pa shrasu ti me supa, e ma rëzika i supë që ato, e qës e vlej, herë e vlej që ato në përshporet të ty në kunotave, herë e kam një plin që ato, e a qës do supë, do bëkë, e hotë. Po gjithë dhe vëzush, një të ishtim, pa i kësoj së mundi edhe për të bëjke guja varë. Me hangër së mundesh, ushqimi i legë, po s'këm që me bo, s'këm që. Po duhet. Mërë të tëna, që përë. Ma spori ku që është ku me janisa, aski ku rrinë ku pregadin bëk, aski ku me rrinë me leon duër. Ma spori duër ti duhet me pastru për me pregadin dërë që. Ku me morru, ku shtet ja. Po s'kam që me. Po më të rejmë për është qëmë, a petë që shme thëmë, vlovë që shme thëmë, e mërë një rëgë ma vjenë përse, unë e pak i dryshë ishë e zëjtë e naj qisa, dhe në shtynë, po smunja ku me jetu,
ku mas bore tashti tashti ti na ne nuk di ku me la duart mi hanger do bo duart pa la qysh me hanger bo ski kur ju ski ski po pa uj në banjo të përbashkët dhe në një dhomë të vetme të vjetër, jetesa e Fadlies porëndohet dita ditës. Se, që kjo është dhuma jenë, që kjo kuzhinë, që tu me flet, njoni kur të flenë, ku me net njoni, që të plinë e kam që të krejt që tu i kam, as krejt, krejt që tu duhet me i kry, që të kuzhinë e kam pa uj, pa uj, pa kërë, që ku me norru, ku me kry punëtën e qëtë kuzhinë që asë kam ujë, asë me kam të dhëtë me marrë, me qëtë kam dhëtë me marrë, se së kam ku me marrë ujë. Ujë. Tash, në rëndë unë dhëtë me pritë, në rëndë dhëtë me pritë për me një më pastru, me pritë kretë, rëpë për me një më pastru, qërë, që, kushtët janë me qaj me detë. Duhet me prit për me i da duhet për me marruj për me krejt, duhet me prit unë e qëtë. Krejt, sënët. Këtu dhumat? Këtu dhumat janë të kunetve. Qërë. Që. Qërë ku më këtë. Që. Krejt i kena më këtë. Që. Më këtë i kena. Qërë. Krejt që tu duhet me jetu, me marruj, me punu, me tu. Një atë asë njës janë. Une duhet me pragatit që tu, në plen. E kam plinin. Që plinin. Tu është që të pragatit, që tu o, që tu pi, që tu krejt. Që. Që tu pragatitin që të plen, me që tu e vërkuj, që s'kam ku mi vërkuj. Tjetër, e në të krejt i kam qito, se s'kuzhin s'kam, kur që s'kam. Qitë grija ditë se kam mund të i ka njëherë. Këta dy antarë, burë e grua kërkojnë ndihmë nga ndonjë bamirës për një shtëpi, ku do të kishin mirqenje pak më të mirë, dhe këtë më shumë e kërkojnë për zonjën e shtëpisë, së mundja e së cilës kërkon kushte më të mira.